Rama merr mbështetjen e Greqisë, Mitsotakis, okay, për negociatat. Athina zyrtare ndryshon qasjen e saj për çeljen e negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Kryeministri grek më herët ishte shprehur se do të bllokojë negociatat në samitin e tetorit. Pas takimit me kryeministrin Edi Rama në New York, ai ka deklaruar se vendi i tij është në favor të perspektivës së pranimit të Shqipërisë në BE. Në takimin e parë mes Ramës dhe Mitsotakis u diskutua për vendimin e Këshillit Evropian të 18 tetorit. Sipas burimeve qeveritare greke, në fokus ishin hapat që duhen ndërmarrë për të përmbushur kushtet e përcaktuara nga Bashkimi Evropian, përfshirë këtu dhe ato në lidhje me të drejtat e minoritetit. Mitsotakis i kushtoi një rëndësi të veçantë çështjes së vetë deklarimit dhe sigurimit të drejtave pronësore të pakicës greke në Shqipëri. Sipas të njëjta burimeve, kryeministri shqiptar shprehu gatishmërinë për të punuar me autoritetet e vendit fqinj për çështjet me interes të përbashkët. Por takimi i zhvilluar në New York ishte një takim prezantues mes dy homologëve, si dhe për të siguruar punën e Greqisë për negociatat. Dy kryeministra do të takohen sërish në fund të muajit tetor në Athinë, në kuadër të samitit euro-arab. Në takimin e parë, Rama Mitsotakis, të zhvilluar në New York, kryeministri grek shprehu interesimin e tij për gjendjen pas tërmetit në Shqipëri dhe ofroi ndihmën në Athinë zyrtare nëse do të nevojitet në të ardhmen.